Jam këtu te Oksi Natural, tek vendi ku e përpunoj produktin tim, pilula të farës së zezë. Pra kë është produkti im dhe kështu duket. Pra janë pilula mjalt me farë të zezë. Asnjë përbërës tjetër nuk kanë. Pra fara e zezë bluhet dhe përzihet me mjalt në mënyrë që t'i ruhen vlerat e saj. Pra nuk ka as gelatin, asgjë artificiale. Shtrohet pyetja pse I kushtojmë rëndësi kaq shumë farë zezë. Për këtë arsye do ta mbajmë këtë prezantim. Pra mrekullia profetike dhe mjekësia moderne. Pra fara e zezë për ata cilët janë besimtarë, ju mjafton deklarata profetike në cilën do ta marrim në vim. Kurse për ata cilët e kanë besimin e dobët ose nuk janë besimtarë, ju mjaftojnë studimet e shumta shkencore, sepse edhe vetë jo muslimanët më të madhe janë duke përdorur farën e zezë. Andaj pa humbur kohë le të futemi te ky prezantim në detajim. Çfarë thot hadithi profetik? Profeti alayhis salatu wasallam thot, në farën e zezë ka shërim për çdo smundje përveç vdekjes. Pra kjo është një deklaratë madhështore e profetit Muhammed alayhis salam që e ka dhënë para më shumë se 1400 vite. Tani në kohën tonë bashkëkohore po dalin studimet të cilat po zbulojnë që me të vërtetë fara e zezë nuk ka pjesë të trupit që nuk ka efekt në të. Siç edhe realisht kanë dalë studimet bashkëkohore. Prej efekteve që janë studiuar shumë të farës së zezë është edhe lufta kundër kancerit. A thua pse vallë fara e zezë lufton kancerin? Është studiuar që fara e zezë shkakton apoptosis, është një efekt biologjik, në cilën fara e zezë e aktivizon vetë shkatrimin e qelizave kancerogjene. Imagjinani, ju shkakton atyre që të vetë shkatrohen, t'i bëjnë kamikaz vetës. Për atë këtë arsye fara e zezë mund të themi që ka efekte parandaluese të kancerit. Pra parandalon formimin e qelizave kanceroze kur merret paraprakisht. Por kjo smundje kaq e përhapur dhe kaq e vështirë ndihmon fara e zezë në parandalimin e tij. Po ashtu ndihmon në shkatrimin e qelizave kancerogjene me efikacitet të lartë, siç e përmendëm përmes apoptosis, vetë sabotazhës, dhe e përforcon efekte e borna antikancer. Pra fara e zezë që të jetë sa më e fuqishme duhet kombinuar edhe me gjëra tjera. Po për këtë duhet gjithmonë të konsultoheni me mjekët, sepse këtu janë studime për t'i futur në praktikë duhet këshilluar me doktorët. Prej efekteve tjera të farës së zezë është edhe përforcimi i sistemit imunitar. Pra fara e zezë shkakton aktivizimin e qelizave imunitare në organizmin e njeriu. Pra mund të themi që imuniteti është sikur ushtria e një shteti që e mbron atë nga sulmet e jashtme. Kështu edhe imuniteti, sistemi jon, siç na ka krijuesi, kemi edhe ushtri brendshme që na mbron nga patogjenat, nga sulmet e jashtme. E fara e zezë I aktivizon këto qelizat që janë imunitare. Dhe përveç kësaj I përforcon, sikur ju sjell përforcime ushtarake dhe ju jep armatim atyre. Dhe balancon përgjigjen imunitare në formë optimale. Spektri I gjerë I përfitimeve të farës së zezë. Këto ishin pra vetëm për fillim, sepse ka pastaj edhe shumë tjera prej studimeve, gjithmonë po flas mbas studimeve. Për çdo njërin prej këtyre jam gjendje me sjell shumë studime, ul sheqerin në gjak, për këtë ka shumë studime, stabilizon tensionin apo shtypjen e gjakut, ul kolesterolin dhe trigliceridet dhe mbron melçin nga cirroza, pra nga prishja e melçisë. Dhe gjithashtu ka efekte kundër infeksione. Është antibakterial, I vret bakteret, është antifungal, I vret këpurdhat ose mykun, është antiviral, pra kundër virusit, dhe antiparazit, I eliminon krimbat në sistemin e tretjes. Përfitime shtesë shëndetësore është antiinflamatore shumë e fuqishme fara e zezë, madje më e fuqishme se shafrani, e ul inflamacionin në trup. Inflamacioni mund të mirë si një zjarr I brendshëm që djeg. E ai zjarr që të djeg brenda që
disa shkencëtarë thojnë smundje të fillojnë për inflamacionin, atë zjarr e shym fara e zezë. Mbështetje respiratore, pra lehtëson gjendjen respiratore si astma bronkiale, bronkiti dhe alergjit. Edhe këtu në shkelqen fara e zezë. Mbrojtja neurologjike, studime sugjerojnë se stimuloni mbron qelizat e trurit nga dëmtimi oksidativ dhe inflamator, pra është i mirë edhe për tru. Shëndeti dhe regenerimi i lkurës është i dobishëm edhe për shkak të efektit të tij antiinflamatore edhe kundër akne, pra puqrave, ekzemës dhe gjërave tjera të lkurës, pra ndihmon në lehtësimin e problemeve që ndërlidhen me të. Dhe më shumë rreth këtij super ushqimi, pra ndihmon tretjen e shëndetshme, ndihmon në qetësimin e shqetësimit digestive si dispepsia, fryrja dhe gastriti. Gjithashtu mbrojtja e veshkave, edhe për këtë ka studime që mund të ndihmojnë në parandalimin e formimit të gurëve në veshk dhe shëndeti i flokëve përmirëson rritjen e flokëve, redukton rënjen e tyre dhe ndihmon në trajtimin e kushteve të lkurës së kokës si zbogthi. Antioksidantën qelsi i rinis. Pra këto farat e zeza përmbajnë edhe antioksidant. Fara e zezë shkakton neutralizimin e radikaleve të lira që dëmtojnë qelizat. Pra këto radikalet dalin si shkak i sistemit jetësor jo të shëndetshëm, shtohen shumë dhe pastaj fara e zezë çfarë efekti ka, i neutralizon këto radikale dhe gjithashtu mbron ADN-n dhe membranën qelizore. Pra ADN-ja mund të shkatërrohet për shkak të ushqimit të keq, për shkak lifestyle-it dhe fara e zezë ndihmon në ruajtjen e ADN-s. Dhe antiplakjen ngadalson procesin e moshimit qelizor. Pra ne pse moshohemi? Për shkak që qelizat tona plaken. Kur të plaken qelizat, plakemi edhe ne. Fara e zezë ndihmon në ngadalësimin e plakjes së qelizave. Dhe gjithashtu rigjeneron në riparimin e indeve të dëmtuara. Pra ato inde që janë dëmtu, aja i riparon. Dhe në fund kërkimet shkencore gjithëpërfshise. Pra në faqen e famshme PubMed, përmi 2300 studime janë të publikuara aty nga universitete ndryshme të botës. Madje shumë prej tyre janë prej atyre që s'janë musliman. Prandaj fara e zezë nuk është vetëm pse e ka përmend profeti alayhis salam. Ne si besimtarë na mjafton kjo, mirë, po edhe jo muslimanët e përdorin, edhe hiç pa kanë besimtar e përdorin sepse kanë pa efektet e saj të fuqishme, të cilat janë për mirëqenien shëndetësore. Janë diku mbi 30 vite studim aktiv për fara e zezë. Ky ishte pra një prezantim i përgjithshëm pasqyrues rreth farës së zezë.